Në prak të vitit të ri shkollor, drejtorit e disa shkollave të komunës së Gostivarit ankohen se ballafaqohen me probleme të natyrave të ndryshme, siç janë shkyçja e rrjetit elektrik në objektin e shkollës së mesme komunale medicinale dhe gjimnazit për shkak të mos shlyerjes së borxhit ndaj EVN-s, si dhe mos dhënja e pëlqimit nga ana e komunës për punësime në këtë shkollë. Sipas drejtorit të shkollës së mesme medicinale Agrona Lili, objekti i kësaj shkolle ka afërsisht 2 muaj që është shkyçur nga rrjeti elektrik dhe që nga marrja e ingerencave të kryetarit të komunës së Gostivarit nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, shkolla e mesme medicinale e komunës së Gostivarit nuk ka marrë asnjë pëlqim për punësimin nga ana e komunës dhe në këtë vit shkollor janë në pyetje rreth 20 mësimdhënës, të cilët duhet ta marrin pëlqim për punësim, pasi që më 3 shtator duhet të fillojnë me procesin mësimor. Për fat të keq, këtë vit shkollor, para fillimit të vitit, ne ballafaqohemi me problemet natyres tjetër. Shkolla afër dy muaj ka që është e shkyçur nga rrjeti elektrik, edhe sot dhe kësaj dite, si që shifni edhe vetë, nuk ka energji elektrike, e cila mendoj se me fillimin e vitit shkollor është një problem kyç për marrëvajtjen e procesit edhe punëve administrative në shkollë. Mendojmë dhe shpresojmë se do të hasim në mirë kuptim nga ana e komunës së Gostivarit, e cila do t'i kryejë obligimet ndaj EVN-s dhe do të kyçemi në rrjetin elektrik. Gjithashtu, mendoj se duke pas parasysh se prej marrjes së ingerencave kryetarit të komunës së Gostivarit e deri më sot, shkolla e mesme medicinale nuk ka marrë asnjë pëlqim për punësim nga ana e komunës, shpresojmë që mos ndodh edhe me fillimin e vitit shkollor janë pyetur dikun 20 mësimdhënës të cilët duhet marrin pëlqim për punësim, të cilët me 3-shin e shtatorit duhet fillojnë me procesin mësimor. Mos marrje pëlqimin nga ne komunës me automatizëm do të sjell në çrregullimin e procesit, për shkak se në disa lëndë nuk do të mund zhvillohet orët si mungesë e kuadrit. Prandaj, bëjmë apel edhe me këtë qëllim e kemi thirrë edhe këtë preskonferencë, të bëjmë apel përfaqësuesve komunal edhe gjithë opinionit, po edhe Ministrisë së Arsimit, që të ndërhyjë në të kalimin e kësaj situate dhe për interesin e përgjithshëm si shkollës, ashtu edhe të nxënësve, gjithë këta anomali të të kalohen që procesi edukativ arsimor i vitit të ri akademik të fillojë pa pengesa dhe pa probleme. Nga komuna e Gostivarit thonë se komuna i ka kryer obligimet e saj me shlyerjen e të gjitha borxheve të shkollave, ndërsa objekti i gjimnazit të Gostivarit, që një pjesë të këtij objekti e shfrytëzon shkolla e mesme medicinale, ka xhirollogarinë bllokuar dhe në këtë drejtim është arritur një marrëveshje mes komunës dhe EVN-s, që borxhi drejt për drejt i paguhet EVN-s. Përveç se me blok dotacionet e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, nga komuna thonë se një pjesë të borxheve janë shlyer edhe me mjetet të buxhetit të komunës së Gostivarit. Shumica e shkollave u deklaruan se, më thënë, janë shlyer borxhet dhe nuk kemi, i kemi kryer ne si komunë obligimet. Puna e objektit të gjimnazit që është lidhur me shkollën e mjekësisë, faktikisht gjimnazi ka xhirollogarinë bllokuar dhe ne kemi bërë marrëveshje që drejt për drejt të paguim me EVN-n. Do të ju lishojnë mjetet që të funksionojnë ashtu siç duhet. Ndërsa në gjithë shkollat tjera, edhe Ismail Qemali ka po të njëjtin problem, domethënë ne si komuni kemi kryer obligimet dhe nuk kemi asnjë lloj borxhi. Aty më mirë thash do ta dëshmojnë nxënësit dhe mësimdhënësit në 3 shtator ku nuk do të ketë as pak problem me rrymën elektrike dhe me asgjë tjetër, edhe me transportin e nxënësve, edhe me naftën në stinën e dimrit, gjithçka do të ecë ashtu si që është planifikuar. Komuna i ka mbuluar me mjetet e blok dotacione që janë sjellur nga Ministria, plus për të mos ngecur procesi arsimor, kryetari vendosi që nga buxheti bazë që të paguaj edhe 20.000 euro, vetëm që të shlyjmë borxhet që i kemi pas dhe të vazhdoj puna të kryet me sukses. Sa i përket pëlqimit për punësime në shkollat e Gostivarit, nga sektori i arsimit pranë komunës së Gostivarit, shprehen se kryetari ka kryer edhe këtë obligim me dhënjën e pëlqimeve vjetore dhe se nuk ka për obligim që të jetë në shërbim të drejtorëve për punësime të përkohshme. Kryetari ka obligim të jetë pëlqimet
vjetore që e kemi kryu obligimi në korik me Ministrinë e Arsimit dhe më 1 shtator obligimet për punësimet të përkohshme vjetore. Kryetari nuk ka obligim që të shërbej për punësimet e përkohshme drejtorve. Vetëm me një marrëveshje unë e ceka edhe dje, ne nëse duam të kemi cilësitë lartë të arsimit, atëherë kandidatët që do të qenë, do të zgjedhim me notë mesatare më të lartë dhe ashtu që të funksionoj ashtu si që duhet. Mos të politizojnë shkollat edhe njëherë kërkoj dhe mos i defokusoj njerëzit të çdo ditë me informacione që nuk janë të sakta. Për ndryshe, si zakonisht në prak të çdo fillim viti të ri shkollor, në disa shkolla në nivel të Republikës së Maqedonisë paraqiten probleme të kësaj natyre, siç është shkyçja ngarjeti elektrik i objekteve shkollore, transporti publik i nxënësve, punësimet, furnizimi me karburant për nxemje dhe kështu me radhë.